Pas një seance maraton, kuvendi miraton buxhetin dhe paketën fiskale 2023 me 76 vota pro dhe 41 kundër. Debate pa fund, por asgjë nuk morën vesh shqiptarët, ose më sakt asgjë nuk shkon për ta. Separati kanë destinacione të përcaktuara. Opozita një zëri e quan buxhetin e oligarkëve, majoranca thotë të kundërtën me propagandë safis se do ndihmojnë popullin. Edhe pse sot nuk folën dy të mdhenjtë, Trama e Berisha, të Veçlit i zëvendësuan po me të njëjtat akuza reciproke. Dhe për t'i vënë kapakun se ku jetojmë, me nga ku kush qeverisemi dhe kush na bën opozit, po ju themi që dy deputet sot hynë të dehur në kuvend dhe u sherrosën me kryeministrin Rama në mënyrën më banale të mundshme. Edi Paloka dhe Bujar Leskaj ishin tap. Kuvendi po mbledh firmat për përjashtimin e tyre, por kurioz jemi për një reagim nga ana e Berishës, me që i kanë nënhyqëm. Edi Rama doli jashtë vetes në seancën plenare për buxhetin pasi projekti i portit të Durrësit mori vetëm 62 vota. Ndërkohë që edhe opozita ka përgatitur të gjitha letrat për ta çuar në gjykatën kushtetuese, e sipas gjasave sidomos pas dyshimit të madh në Perëndim. Institucioni që interpreton ligjin themeltar të shtetit do ta rrëzojë. Dhe afera krejt në tyme panjohur, as pak transparente që na vjen në emrin e miliarderit nga Emiratet e Bashkuara, mund të shkërmoqet ende panisur. Por realisht çfarë përfaqëson afera e portit turistik të Durrësit dhe çfarë nuk dihet rreth saj. E vetmja gjë që dihet është se këtë vepër do ta ndërtojë Muhamet El Alabar, një sipërmarrës shumë i njohur në Emiratet e Bashkuara dhe në botë. Por Alabar është ndërtues dhe jo financues i projektit. Madje edhe kompania regjistruar për ndërtimin e portit të Durrësit zotërohet vetëm 40% nga sipërmarrësi i Dubait. Po kush i ka 60% të tjera të shoqërisë që është regjistruar offshore në Ishujt Kajman? Për këtë Edi Rama nuk jep asnjë shpjegim kur kemi të bëjmë me tokë shtetërore, madje kombëtare, pasi bëhet fjalë për një territor strategjik që është porti më i lashtë në Shqipëri, gati 2000 vjeçar ai Durrësit. Sali Berisha thotë që pasaj qëndrojnë vëllezërit Karic nga Serbia, të cilët janë pronarë në shumicë tek një vepër që po Alabar ka ndërtuar në Zemun të Beogradit, ku është ndjekur e njëta skemë. I famshmi Waterfront i Beogradit, të paktën në letër, ka Karicot si pronar de jure, pasi de facto thuhet hapur se janë baronat e narkotrafikut serbo-malazez, të cilët prej kohësh kanë gjetur Turqinë dhe Dubajin si parajsë të tyre fiskale, por edhe strehimore për pastrim parash. Ilir Meta shet çdo gjë shumë shtrenjtë tani, pasi është në periudhë të vështirë izolimi, sidomos edhe pas bashkimit me Sali Berishën, duke dyfishuar 2-1 të keqen e këtij vendi. Në ambientet e Partisë së Lirisë, Ilir Meta ka pritur misionin e vlerësimit të nevojave nga OSB Odir. Sigurisht, këtë ai e ka pasqyruar menjëherë në rrjetet sociale, ku thotë se u ka kërkuar me ngulm që Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore të adresojë me prioritet rekomandimet e OSB Odirit për të përmirësuar të gjitha problemet që u panë në zgjedhjet e 25 Meta shprehet i gatshëm për dialog politik, ndërsa thot se duhet forcuar kuadri ligjor dhe mos të përfshihet administrata publike në zgjedhje. Përpos këtij takimi, Ilir Meta doli sot në konferencë për mediat për të hedhur akuzat të reja ndaj Edi Ramës, këtë herë për aferën siç e quan ai projektin për portin e Durrësit. Me siguri për këtë ka dëgjuar nga Saliu se ai çon çka nxjerr emra e akuza më konkrete. Monika Kryemadhi i përgjigjet kryeministrit Rama për sulmet e këtij fundit se në thesin rus është futur edhe Partia e Liris, Partia e Lekëve siç e quan ai. Monika mohon të ketë pasur ndonjëherë lidhje me këtë që akuzohet, por thotë se sulmi i Ramës lidhet me hallet e këtij fundit. Rikthimi i Alçi Blakos në burg për Kryemadhin është pazar në këmbim të shpëtimit të Erion Veliajt. Sipas saj po tentohet që kjo mega afer me inceneratorët të mbyllet vetëm me kokat e Blakos dhe e Kokës. Unë nuk mendoj se Alçi Blako është kthyer sepse prish provat e hetimit, sepse provat janë aty. Mendoj se Alçi Blako është kthyer në burg për t'i dhënë ushqim opinionit publik dhe ndërkombëtarve, se po vazhdojmë me inceneratorët sepse inceneratori i Tiranës kërkohet të mbyllet nga qeveria shqiptare. Por ajo nuk mbyllet dot as me kokën e Alçi Blakos me kokën e Lefter Kokës. Çështja e inceneratorit të Tiranës është histori mbylljesh kokash. Ka vetëm një rrugë, ose spak të mbyll këtë pagesë dhe mos bëhet pal me këtë strukturë kriminale, ose ata janë pal. Mendoj që emri Spakut është shumë i rëndësishëm se sa emri i Veliajt apo xhepat e Ramës. Nuk mendoj se karriera e Ramës vlen më shumë se sa perceptimi që shqiptarët kanë për reformën në drejtësi, thot Kryemadhi. Spak ka mbyllur hetimet për inceneratorin e Elbasanit dhe nuk ka asnjë surprizë. Lefter Koka, Stela Gugallia dhe Klodian Zoto merren të pandehur. Tashmë Koka është në qelin, ndërsa këta dy të tjerët janë në kërkim ndërkombëtar. Ndërkohë po hetohen në gjendje të lirë Pullumba Beshi, ish kryetari i Komisionit për dhënien e inceneratorit, ish drejtori politikave në Ministrinë e Mjedisit, Bartyl Çabiri, ish antar i Komisionit nga Bashkia e Elbasanit, e Tleva Kondi, ish antar i Komisionit për dhënien e koncesionit, Jonida Zeqo, ish antar i Komisionit për dhënien e koncesionit, si dhe Serafin Papa, ish antar i Komisionit për dhënien e
koncesionit, të cilët akuzohen për veprën penale shpërdorimit të tyres në bashkëpunim. Çështja e vulës shtyhet sërish. E kemi fjalën për vendimin që duhet jap gjykata e apelit për statutin e Partisë Demokratike. Sot gjykata e apelit umlodh për të shqyrtuar ankimimin e bërë nga grupi i demokratëve të drejtuar nga Enkeleda Libejaj, mirëpo vendosi ta shtyjë vendimmarrjen pasi e ka kërkuar vetë përfaqësuesi ligjor i palës që ka bërë ankimimin, përkatësisht grupi i Libejajt. Seanca e radhës sigurisht nëse nuk shtyhet sërish, është lënë më datë 16:00 ora 9:30 për të treguar se nuk kemi lidhje me naivitetin, po sjellim në vëmendje që gjitha kjo është e mirë organizuar, pasi po shtyhet shka me qëllimin sa të vendoset nëse Berisha Alibejaj do bashkohen me një kandidat të përbashkët në zgjedhjet vendore apo do dalin të ndarë. Oligarkut Pëllum Salilari ka filluar t'i bjerë kalaja nga brënda. Pas puthjes që i dha Rama në ballë, oligarku nisi të ndërtonte kate paleje në të gjitha zonat e Tiranës, por duket se dhe mira ka që pati. Këshilli kombëtar i territorit ka zhvilluar një mbledhje dhe ka vendosur që Salilari t'i sekuestrohet një objekt me sipërfaqe rreth 20.000 metra katror dhe me një vlerë afro 12 milion euro. Pallati është ndërtuar pranë kopshtit zoologjik në Tiranë. Pak muaj më parë, qeveria nxori një vendim për konfiskimin e kateve dhe pallateve paleje. Sipas këtij vendimi, Dimi oligarkët duhet i blejnë katet në fjalë, ndryshe i kalojnë në pronësi shtetit. Në mbledhjen e KKT-s janë parashikuar sekuestrime dhe në disa zona të tjera, por duket se po epsojnë dhe miqtë e qeverisë. Duhet theksuar se ky është rasti i dytë që epson Pëllum Salilari, një nga klientët më të mëdhenj të qeverisë. Pak javë më parë u bllokua të ligjit. Megjithatë, ai nuk do i hyjë gjem në këmbë nga drejtësia, pasi ndryshe nga sa ndodh me qytetarët e thjeshtë, oligarkët nuk hyjnë në burg. Ajo që ishte parashikuar ndodhi një ditë më parë. Irfan Hysembelliu dhe Luan Bregasi kanë urdhëruar mbylljen e të gjitha linjave në kompleksin industrial të Bira Tirana, duke çuar në shtëpi më shumë se 150 punëtorë të fabrikës historike në Shqipëri. Pas një paralajmërim është hartuar një shkresë që i hedh të gjithë në rrugë. Kompania ka një borxh kolosal ndaj shtetit, ndaj punonjësve që janë aksioner, por edhe ndaj punëtorëve që kanë muaj pa u paguar. Përfundoi kështu palavdije me turp, një nga nismat më famkeqe të firmosura nga Ilir Meta, kur ishte kryeministër. Për t'ia dhënë një nga asetet më të vyera të vendit, ish kombinatin ushqimor Alik Elmendi, një grupi prej 6 biznesmenësh shqiptar, të cilët e degraduan dhe tani duan ta përdorin truallin si një aset për të ndërtuar kulla. Pikërisht në një nga zonat industriale më aktive të Shqipërisë, u kthye kështu në profeci ajo që një grup punëtorësh kanë thënë prej 2 vitesh, në një betejë të pandërprerë me Luan Bregasin si përfaqësues i kompanisë, i cili i largoi fyeu, kërcënoi se do t'i burgose, do t'i shkatërroi. Punonjësit e Bira Tirana të vetëm përballuan një kalvar të tmerrshëm ku pati edhe një që e lang të botë si teknologu Fatmir Pema, por vijuan një betej parimesh të drejta. Lajmëruan sindikatat, ashtu quajturin mekanizëm të bashkëqeverisjes që Edi Rama ka ngritur prej vitesh për të dialoguar me qytetarët, kanë ngritur pa dije, zhvilluar procese gjyqësore pa fund, kanë lajmëruar ambasadat perëndimore dhe institucionet e larta të drejtësisë. U mbajt sot konferenca jubilare për 50 vjetorin e Kongresit të Drejtëshkrimit, me pjesëmarrjen pikante, duhet thënë, të kryeministrit Edi Rama. Sigurisht aty ishte edhe presidenti i Republikës, akademik të njohur të shkencave, por vëmendjen si gjithmonë e mori Babloku. Dhe interesantin e bëri që në fillim kur pyeti se ç'donte në atë takim flamuri i NATO-s, e për të nisur me fjalimin Rama zbuloi se qen ka dashnori gjuhës shqipe dhe i vinte të qeshte me statusin me të cilin po fliste. Njësimi i drejtëshkrimit të gjuhës shqipe dhe standardizimi i saj është një nga ato procese historike që për fatin më të madh të shqiptarëve është përvijuar ngjashmërisht me procesin e njësimit edhe të gjuhëve europiane. Ndërkohë kreu i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi tha se shumë shpejt do t'i kërkojnë Bashkimit Evropian që gjuha shqipe të përdoret edhe në vendimarrjen europiane. SPAK dhe policia e shtetit kanë bërë bilancin e operacionit në bashkëpunim me kolegët spanjoll për mashtrimet me call-centrat. Krerët e institucioneve ligjzbatuese vunë dukje se hetimet vijojnë në 8 shtete paralelisht, ndërsa bëhet fjalë për fitime kolosale bazuar në abuzime e mashtrime në call-centra. Fal këtij operacioni është shkatruar grupi i mashtrimeve me Bitcoin, të cilët shkaktonin 50 milion euro dëm çdo 3 muaj. Çështja është që për call-centrat dhe Bitcoin, pamfleti ka folur me kohë se kush duhet ndjekur, po sigurisht segmentet e lidhur me pushtetin nuk preken. Arben Kraja u bëri e shqiptarëve që të mos përfshihen në aktivitete kriminale. Ndërkohë kryepolici Rumbullaku tha se për krimet kompjuterike do të ngrihet një strukturë posaçme. Përfaqësuesit e policisë spanjolle thanë se do të gjenden gjithmonë pranë qytetarëve të tyre që kanë rënë prej këtyre mashtrimeve. Normal nuk janë siktatanët.
Zbulohet një ferm kanabisi në Berat dhe arrestohen të gjithë punojësit. 100 persona kanë përfunduar në pranga, me styre 80 gra në njësin administrative Kutalli. Grat që ishin punësuar në fermën e kanabisit janë kapur në flagrancë, teksa po pastronin lëndën narkotike. Ndërsa pronarët e fermës së kanabisit nuk janë identifikuar ende. Të ndaluarit janë dërguar me autobus në komisariat për shkak të numrit të lartë të tyre. Nuk dihet ende sasia e lëndës narkotike të sekuestruar. Se këtu për herë punëtorët arrestohen, që shkojnë për bukën e gojës në pamundësi jetese, ndërsa pronarët që marrin edhe fitimet kolosale dhe zhvillojnë aktivitetin e paligjshëm, zorse i gjen gjë. Një mega operacion është zhvilluar në Itali, ku në pranga kanë rënë 42 persona, italian, spanjol dhe shqiptar, mes të cilëve një person me precedent të theksuar kriminal në trafikun ndërkombëtar të drogës dhe banda mafioze. Sipas hetimeve nga autoritetet italiane, mësohet se janë sekuestruar 6 ton marijuanë dhe hashash, të cilat janë trafikuar nga Spanja në Lombardi gjatë viteve 2019-2021. Të ardhurat e paligjshme transferoheshin me sistemin ashtu quajtur Havala. Hetimet konstatuan se grupi kriminal përdorte rrjete logjistike të gjera për furnizimin, transportin, ruajtjen dhe shpërndarjen e drogës të krijuara nëpërmjet kompanive të shumta guack. Grupi kriminal përdorte pajisje të telefonave inteligjent me aplikacione të sofistikuara për transmetimin e koduar të komunikimeve. 10 banorë të Bërzullës janë ngritur sërish në protest ditën e sotme. Ata këtë herë umblodhën para Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, ku protestuan për projektin e ndërtimit të rrugës Tumankashar. Ata kërkojnë që të dëmshpërblehen me çmimin e tregut për tokat e tyre që preken nga ndërtimi i rrugës. Ku është shteti këtu? I bëj thirrje ministrit Çuçi që nuk ndërhyn. Na përdorin mish për top. Me këtë mënyrë politikanët do e vdesin Shqipërinë. Çfarë zhvillimi do të ketë rruga kur nuk ka asnjë lloj projekti? Jemi si copa mishi që mund t'i votojmë sa herë ata duan. Kemi 35 ditë që bëjmë protest dhe shteti nuk merr mundimin më të vogël që të vitë na e shpjegoj, thon banorët të revoltuar. Ata kanë kërkuar dhe më herët një takim me kryeministrin, por deri më tani nuk kanë marrë një përgjigje nga ai. Sigurisht është i zënë me fushat dhe mbi të gjitha takime elektorale bën vetëm me organizim, pa surpriza kritike. Situata në veri të Kosovës mbetet e tensionuar. EULEX dhe NATO kanë shtuar trupat e tyre për të patur rendin në kontroll. Ndërkohë në forumin e paqes që mbahet në Paris pritet një takim mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me ndërmjetësimin e presidentit francez Emmanuel Macron. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian në një reagim ditën e sotme i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të hedhin hapin historik për marrëveshjen finale tashmë mbi draftin franko-gjerman, ndërsa opozita në Prishtinë apelon Kurtin të alternohet me partnerët e Kosovës për situatën në veri, e në vend që të bashkohet e bashkpunoj me kolegët në pushtet për të mirën e vendit në një kohë decizive, opozita e Kosovës ka ca fytet në kuvend. Të paktën kjo ishte shfaqja e sotme në seancën plenare. Gjithsesi, kuvendi i Kosovës bëri sot edhe zëvendësimin e deputetëve serb që dhanë dorëheqjen. Sa i takon takimeve në Paris gjatë këtyre dy ditëve, do të ketë tryezë trilaterale, pasi krahas Kurtit dhe Vučićit, do të jetë edhe i dërguari i Brukselit për dialogun Miroslav Lajçak. Kryeministri i Kosovës paralajmëron se në Paris do të dorëzojë edhe dy propozime për zgjidhjen e situatës, megjithatë nuk thuhet ende se për çfarë bëhet fjalë konkretisht. Ende nuk kemi një rezultat final nga zgjedhjet afatmesme në SBA, por ajo që po vihet re është një përmbysje e pritshmërive. Duket se presidenti Joe Biden dhe demokratët po njohin përparësi dhe flitet se Donald Trump dhe republikanët kanë kaluar një natë të keqe. Joe Biden i ka përshkruar rezultatet afatmesme të arritura nga demokratët si një ditë e mirë për Amerikën, edhe pse gara për Senatin mbetet ende në rrezik. Me 3 shtete të mbetura, betejë për kontrollin e Senatit mbetet në ekuilibër. Republikanët kanë marrë 49 vende, ndërsa demokratët 48. Republikanëve ju duan edhe dy vende të tjera për të rifituar Senatin nga Demokratët. Megjithatë, për këtë të fundit, ky është një rezultat i kënaqshëm nëse i referohemi paraardhësve të Biden. Gara midis senatorit demokrat dhe kundërshtarit të tij republikan në Georgia nuk ka gjasa të vendoset deri më 6 dhjetor, pasi ligjet strikte të shtetit kërkojnë një balotazh nëse asnjë kandidat nuk arrin 50%. Mesazhi i Biden drejtuar kombit erdhi më njëherë pasi Donald Trump i përshkroi rezultatet e kandidatëve të tij disi zhgënjyese. Lajmet nga prapaskenat thonë se ai është i zemëruar dhe turbuar me bashkëshorten e tij Melania, që e këshilloi atë të mbështeste doktor Mehmet Oz në garën për Pennsylvania. Megjithatë, duke folur nga shtëpia e tij në Mar-a-Lago, ish-presidenti pretendoi se rezultatet ishin një fitore shumë e madhe për të personalisht. Kontrolli i Senatit do të vendoset në shtetet e Nevadas, Arizonas dhe Georgias.